Nga nxënësit e shkollës 9-vjeçare Gjok Shqiptari në Pogradec u mbajt një aktivitet në ngjyrat e flamurit kuqezi. Poezit, kërcimet dhe këngët ishin ndërthurur për të dhënë një shfaqje në nder të festave të nëntorit. Çka ke, qindon ti zori? Ku ke dhima, ku ke zori? Ah, për drue mos një herlis, qyrë se kja në tu gjemis. Pa shënanë në mundare, që vineze pia shari. Do t'a dhije ze zanam, se t'i vetlat shpesh mira. Po çka mot më buza qeshet, e në arkime zemra zneshet. Nuk ka gjë, më na, sa gjë. Drejtori i shkollës, Toma Kita, tregon se këto aktivitete janë tradit në shkollën e tyre dhe nuk munguan as certifikatat falenderuese për nxënësit e talentuar që nderojnë shkollën Gjok Shqiptari. Ishte një aktivitet që fillonte me një ekspozit figurave historike të popullit shqiptar. Ne kemi pasuruar kulturën. Pastaj shoqëroshim një montazh artistik që realizuam në shkolla jonë. Prandaj, ne kemi mundësi proteste të shkollës, kemi bërë disa certifikata, ku vlerësoj zërëndësi që shprehin talentet në artin pavarë në vizatim. Ne nuk e kemi mundësin që të realizojmë këto aktivitete kajtë larmishme, me kajtë që blerë, si që është 110 vjetori i shqiptarizmës, i pavarësisë, të popullit shqiptarë.